Në kuadër të ditës botërore të zgjedhjeve, KQZ në bashkëpunim me Ministrinë e Mirëqenies Sociale apeluan për pjesëmarrjen e të rinjve dhe komunitetit të rom në procesin zgjedhor. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Eluzi, në fjalën e saj vuri theksin tek fakti se pjesëmarrja e të rinjve në procesin zgjedhor është shprehje e vullnetit individual të së drejtës së votës. Rritja e standardeve të procesit zgjedhor kërkon përfshirjen dhe kontributin e të gjithëve, veçanërisht të ju të rinjve. Jeni ju që me pastërtinë e mendimeve tuaja, me energjinë dhe forcën tuaj rinore, sigurisht dhe me angazhimin tuaj, mund dhe duhet të bëheni bariera të pakapërcyeshme për fenomenet negative të cilat cënojnë votën e lirë. Ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi i theksoi se hapja e një zyre rajonale të vendeve të Ballkanit do të shërbejë si një mënyrë për të rritur bashkëpunimin midis të rinjve shqiptar me vendet e tjera. Që vendimarrja e marrë, mendoj është një nga vendimarrjet më historike dhe që transformojmë krejtësisht raportin e organizatave rinore shqiptare, organizatat rinore të rajonit, duke i dhënë një mundësi më shumë për komunikim, duke i dhënë një mundësi më shumë për të shprehur vendin e tyre dhe për të njohur realitetin e rajon, por natyrisht duke i dhënë një mundësi më shumë dhe për fonde në funksionimin e strukturave rinore. Në këtë nisëm marrin pjesë 6 shtete, dhe ajo ka për qëllim forcimin, mirëkuptimin dhe bashkëpunimin rajonal të përballjes me të shkuarën dhe një stabiliteti më të lartë në rajon.